Zoti Civici, kemi një rënje ekonomike në 3 muajorin e dytë, që ishte edhe periudha e karantinës për shkak të pandemisë, në nivelin e 10.2%. Si e komentoni nga ana financiare një rënje të tillë dhe çfarë impakti do të ketë tek qytetarët? Por ta thënë më thjesht, rënja ekonomike matet me prodhimin e brendshëm bruto, që është vlera e re e krijuar gjatë një viti në ekonomi. Pra, është gjithë rezultati aktivitetit ekonomik, i tregtis, i konsumit dhe i shumë elementëve tjerë, që në një farë mënyrë është dinamika apo shpirti një ekonomie. Nëse një ekonomi ka një tregus për një 6 mujor, apo për një 3 mujor, minus 10%, dhe thotë që në tërsin e saj, është 10% më pak vlerë e re e krijuar, 10% më pak aktivitet i kësaj ekonomie. Dhe kur themi aktivitet i ekonomisë, në kuptojmë që janë edhe pagat në nivel më të ulët ose më pak, është dhe prodhimi më pak, është dhe konsumi më pak, janë dhe investimet apo tregtia më pak. Natyrisht kjo situatë ishte e pritshme, sepse gjithë parashikimet edhe për vendet e zhvilluara, apo edhe për vendet si Shqipëria, në kushtet e lockdownit dhe gjithë situatës ekstremisht vështirë që shkaktoi pandemia e COVID-19 dhe bllokimi i ekonomisë, i tregtisë, i çdo lloji aktiviteti dhe mbi të gjitha dhe i lëvizjes së njerëzve nga njëri vend në tjetrin ose edhe nga një qytet në tjetrin për ato që u bën lockdown, ekonomia do merrte një goditje shumë të rëndë. Çështja e goditjes tani përveç këtij fakti lidhet edhe me strukturën e ekonomisë, sepse analizat e bëra midis vendeve ndryshme nuk po shkoj më larg, po porim në rajon edhe midis Maqedonisë, Veriut, Serbisë, Bosnjës, Malit Zi, Kosovës, apo dhe pak përtej Bullgarisë, Rumanisë, Greqisë në rajonin ton, goditja ka qenë përcaktuar edhe nga produktiviteti dhe nga struktura e ekonomisë dhe mbi të gjitha periudha e rikuperimit ose e daljes nga kjo fazë e vështirë, tashmë kanë filluar llogaritjet apo parashikimet se sa do jetë rritja ekonomike në 2021-shin, në cilat vende kjo do jetë një rritje që do jetë gati dyfishme një vit më parë, në sensin që do rekuperojë dhe situatën e vështirë dhe ta kthejë ekonominë në normalitet. Mendoni se mund ta rrihet në Mendoj që për objektivat për Shqipërinë, të paktën objektivat e qeverisë janë që Shqipëria në 2021-shën të ketë një rritje mbi 10%. Të kuptohemi, është 10% sepse jemi me minus gati 10 në këtë vit, ose ndoshta minus 8, minus 7, sa do shkojë deri në 10 orë, sepse ka një element edhe rekuperimi të ngadalt të ekonomisë, por parashikimet e institucioneve ndërkombëtare kanë parasysh edhe Bershin dhe Bankën Botërore, po edhe FMN-n tregojnë pak më të përmbajtura ose më pak optimiste se sa qeveria shqiptare për sa i përket rritjes ekonomike dhe në 2021-shin, duke pas parasysh dobësitë strukturore që ka ekonomia shqiptare dhe lidhjen që ka dhe me ekonomitë e rajonit, kryesisht me ekonominë italiane dhe me ekonominë greke, të cilat dhe ato vazhdojnë të jenë në ekonominë në vështirësi. Kështu që unë mendoj që neve do kemi një periudhë relativisht më të gjatë stagnacioni ose rritje ekonomike të ulët, derisa të stabilizohet situata dhe unë shikoj më të mundshme që Shqipëria të hynë në një rrjedhë normale, nëse gjithmonë me rezervën që pandemia e COVID-19 nuk do shkaktojë një val të dytë ose të tretë dhe probleme shumë negative, si që flitet që mund të ndodhin gjatë periudës dimrit. Nëse kjo nuk do ndodhi, besoj që për një periudë një ose dy vjeçare, ekonomia shqiptare të paktën do stabilizohet dhe mund të kthehet në ato ritmet e rritjes normale të saj midis 3.5 dhe 5.5% që ka pasur në 2-3 vitet e fundit. Të flasim pak për masa që duhen marrë. Çfarë masa është konkrete duhet marrë qeveria, me qënë se jemi edhe në përpara hartimit të bugjetit 2021 dhe paketës fiskale? Po, masat do t'i ndajë në dy grupe. Së pari, një grupë masa është janë që bëjmë pjesë në mbështetjen dhe politikat sociale, që ka do thotë që ato shtresa ose ato kategori sociale që janë më të prekura, më të kërcënuara nga papunësia, më të kërcënuara nga varfëria, nga mungesa e konsumit,
duhet të jenë pjesë e politikave mbështetëse sociale më të mëdha për ta kaluar këtë periudhë vështirë. Ndërkohë që një paketë e veçantë duhet të jetë edhe paketat që kanë lidhje me biznesin përgjithësi dhe me ekonominë, ku futen lehtësirat e ndryshme fiskale, përmirësimi i klimës biznesit dhe përgjithsisht një mbështetje më e madhe për të rritur aktivitetin e tyre prodhues, sepse një pjesë e madhe bizneseve vazhdojnë punojnë, por me kapacitete 50-70%, njëkohësisht që kanë dhe shumë vështirësi, sepse sektorët e ekonomisë janë të lidhur me njëri tjetrin dhe nuk mjafton që të mbështesësh vetëm njërin, por ekonomia duhet mbështetur në tërësi. Por Shqipëria ka disa limite, do thoja, ne kemi një nivel shumë të lartë të borxhit të jashtëm, edhe borxhit publik, njëkohësisht edhe gropa në buxhet e të ardhurave nga këto muaj të vështirë ka qenë goxha e konsiderueshme, kështu që edhe mundësitë financiare, monetare të qeverisë për të ndihmuar dhe për të ndërhyrë në këtë moment duken limituara. Megjithatë, shumë vende po shikojnë pak më përtej kalimit vështirësisë thjesht në këto muaj, po shikojnë mundësinë e një ristrukturimi të ekonomisë për t'u përgjigjur gjithë tendencave të reja, dhe ato që u stimuluan nga pandemia, po dhe ato që ishin në proces që kanë lidhje me digitalizimin e ekonomisë, me rritjen e sektorëve prodhues, me sektorët me teknologji të lartë, me shërbime cilësore ku bëjnë pjesë veçanërisht shërbimet financiare, që janë shumë të rëndësishme, dhe këtu duhet dalë edhe ajo që thash në raport me ekonomitë e vendeve të tjera. Nga analizat që janë bërë së fundmi, ekonomia shqiptare vazhdon të jetë një ekonomi shumë e varur nga shërbimet, nga tregtia, nga konsumi dhe nga remitancat. Ndërkohë që vendet që ja kanë dalë më mirë ta përballojnë krizën, po dhe mund dalin më shpejt nga kriza, siç është rasti dhe i Serbisë dhe i Maqedonisë Veriut, duket që kanë një strukturë tjetër, i kanë nënvizuar më shumë rëndësinë e industrisë makinave, e pjesëve për makina, e kanë insistuar dhe financuar në atë që tashmë quhet revolucionin 4.0, pra teknologjitë e larta, start-upet, digitalizimin, shërbimet financiare, prodhimin dhe eksportet, gjë që është një ndryshim midis një modeli të ekonomisë shqiptare bazuar kryesisht ke importet, ke konsumi, ke remitancat, drejt një ekonomie që duhet mbështetet ke prodhimi dhe ke eksportet. Dhe njëkohësisht, kur flasim për prodhim, nuk kuptojmë atë prodhimin mini industrial që Shqipëria ka nevojë që ta zgjerojë akoma më tepër. Dhe besoj që në planin e ri më këmbjes që ne po e presim që të paraqitet nga qeveria, të qovë dhe afatmesëm 2-4 vjeçar, natyrisht duhet të ekzistojë edhe ky vizion i ristrukturimit të ekonomisë, sepse një nga shqetësimet dhe debatet që bëhet janë dhe ato që quhen zombie jobs sot, domethënë ato lloj biznesesh dhe ato lloj punësimesh që nuk janë fare rentabël dhe thjesht mbijetojnë në treg, qoftë pa rentabilitet, qoftë pa pasur fuqi konkurruese. Dhe pyetja shtrohet, nëse ne do bëjmë një plan rimëkëmbje dhe një plan të madh mbështetje, a ja vlen të mbështesësh këto biznese, një pjesë të cilave janë të destinuara që mos vazhdojnë gjatë për arsye të strukturës kapitalit, produktit që prodhojnë, marrëdhëniet me tregun e tjerë. Prandaj unë insistoj që në këtë moment duhet një kombinim midis politikave sociale për të zbutur efektin social të pasojave të pandemisë dhe një vizion më afatgjatë për sa i përket ristrukturimit të ekonomisë. Jemi në një vit elektoral dhe me sa duket planuar dhe një rishikim i taksës progresive në vit elektoral. Po mendoj që nuk duhet që sa herë flitet për ekonominë 90% të bazohemi vetëm ke sistemi fiskal. Përgjithsisht sistemi fiskal ka rëndësinë dhe rolin e tij, po nuk është instrumenti çuditërës që rregullon gjithçka. Duhet absolutisht një vëmendje shumë e madhe drejt ristrukturimit të ekonomisë, ristrukturimit të strukturës dhe logjikës biznesit, rritjes investimeve në teknologjitë e reja, në digitalizim, në industri të ndryshme, qoftë edhe në nivele ato për masa që mundet ekonomia shqiptare të përballoj, por është, më duket absurde që neve 90% gati dhe 100% diskutimeve tani kemi hyrë në një garë se çfarë do bëjmë me sistemin fiskal për ta ndryshuar. Jemi
bëjmë pjesë në grupin e atyre vendeve që kanë ndryshimet më të mëdha fiskale në 10-15 vitet e fundit, duke pasur një sistem fiskal as pak stabil, gjë që dhe kjo ndikon shumë negativisht në planet afatmesme dhe afatgjata të bizneseve, të bankave për kredit, apo dhe investimesh, të rrejqe investimesh. Kështu që besoj që do jetë mirë që tani që janë hapur shumë diskutime në kuadrin e vitit elektoral, të zëri shumë të përvënd ekonomia prodhuse, struktura ekonomisë shqiptare dhe gjithë problematika që lidhet me rentabilitetin e saj, sepse për të mbyllur edhe në tregusit e rentabilitetit jemi në vend fundit në Ballkan dhe jo vetëm.